Parat Allahu Azza wa Jal kan thon dietar kja është ajeti më kërcënues që ka ardhur Kur'an. Ajeti më men, më kërcënues Kur'ani Kerim është kja ajet që thot Allahu يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه أيها المسلمان برجيت نو الله ذا بيغامريت الله إبسانا مسمدال بس وقت نمان جميع شكابوت من كاثون دين إذا الله هندرهن مسيو وذا زيمرز دوي Njoni ka bo namaz me një kohë e pastaj ja prek të nderin veçanti hoxhallarve e takova një dit dhe i thash o ti filan ku i es po të shof në gjami që sa vit tha pasha Allah unë që jash një du me ardh a mos e në vi du me ardh a mos e në vi pse asune se di se Allah u ka ndërhi mes dëshirës ton mes menqoris ton mes ditoris tonde dhe zemrës tonde pa atë lusmi Allahun Azza wa Jall që Allahut da i drejton kiblet e zemrëve tona drejt Allahut ton pa atë thonë të pejgamberi Allahut në adithin e madh që është adithi i vetëm që kur pejgamberi Allahut e shef Allahun në ondër dhe në fund të këti adithi që e kanë zer imam Tirmidhiu dhe që Al-Albani e konsideron prej haditheve të vërteta Për ameri Allahut e boni këtë dua dhe i tha Allahut azze o gjell Wa idhar arat të bi ibadike fitneten fëqbidni i lejke gajra meftun O Zot i madh nëse ti planifikon dhe ke vendos të sprovojsh Ti sprovojsh ropë të tu Merë mu, merë ma shpirtin qom në akiret para se të sprovoj me lusim Allahun azze o gjell që Allahu Azza wa Jall të në ban nga ata të cilët qëndrojmë fejën e ti, e nëse Allahu planifikon që në sprovon me diçka që smuj me përbalu, atër e lësmi Allahu Azza wa Jall që Allahu të najmer shpirt në të qonë akiret para se ti shofmi apo të balavajomi me këtë sprova.